Shtetet e pasura që kanë marrë pjesë në konferencën e Kombeve të Bashkuara për klimën COP29 kanë rënë dakord të japin 300 miliard dollar në vit për të financuar vendet e varfra, ndërsa përballen me efektin e ndryshimeve klimatike. Shtetet pranuese të fondeve kanë kritikuar ndërkohë marrëveshjen duke thënë se fondet janë të pamjaftueshme. Marrëveshja e arritur pas konferencës dyjavore që u mbajt në Baku, kryeqytetin e Azerbajxhanit, është përshkruar si një hap i rëndësishëm në përpjekjet për të zvogëluar ritmin e ngrohjes globale. Disa delegate kanë duar të trokitur marrëveshjen, por të tjerë kanë thënë se vendet e pasura nuk po bëjnë mjaftueshëm. E them me keqardhje që ky dokument nuk është asgjë përveç se një iluzion optik, tha përfaqësuesja e Indisë, Chandni Raina, pak pasi u arrit marrëveshja. Sipas mendimit tim, ajo nuk do të adresojë sfidat madhore me të cilat përballet bota, tha ajo. Shefi i OKB-s për çështjet e klimës, Simon Steele, ka pranuar vështirësitë në negociata, por tha se rezultati është një lloj sigurimi për njerëzimin kundër ngrohjes globale. Ka qenë një rrugëtim i vështirë, por kemi një marrëveshje, tha ai. Kjo marrëveshje do të nxjerrë prodhimin e energjisë së pastër dhe do të mbrojë me miliarda jetë njerëzish. Marrëveshja parashikon që vendet e pasura duhet të ndajnë së bashku 300 miliard dollar për çdo vit deri në 2035, në krahasim me zotimin prej 100 miliard dollarësh të vitit 2020. Marrëveshja parashikon që konferenca e ardhshme e OKB-s të mbahet në Brazil dhe gjatë saj vendet pjesëmarrëse do të përcaktojnë hapat që do të ndërmarrin në dekadën e ardhshme për çështjet klimatike.